Që atë lufta vetë pa numër të shekullare, që ka zhvillua populli shqiptar për mbrojtje dhe eksistencë, ka patur ngritje dhe zbritje, ka patur marrëveshje dhe kuvendime, ka pas fitore dhe humje, por sakrificat dhe domet nuk janë çmua, aq sa është çmua ruajtja e emnit shqiptar, dinitetit shqiptar dhe jetës shqiptare. Mirëmbrëma, bashkëmbëtarë të dashur, vllazër dhe motra shqiptar, ju uroj mirëseardhjen dhe u përshëndes të gjithëve nga zemra ime, e me ju gjithmonë së bashku të gjithëshim në festa dhe në kantime. Spari në shrej të falenderoj dhe të përshëndes këshillin e kësaj kishe, që më zgjodhën folk të këti rastit, kurse unë, me ato mundësi i demia të varfra, do t'ju flasë si kur biri dhe vlau juaj, i lindun dhe i rritun në të kurisht atë maleve të mërësiz dhe të hotit legendar, ku den baba den i kemi ruajt ato kipare, gjuh e kërën e pesh shqiptare. Në qëfë se një popull në botë ka provua kamikazat të shumëta për të ruajt kovin shqiptar, kovin e vetë, atëherë me siguri është populli shqiptar, i qini në përrebeshet e egrat e historisë, pa në kursyve, i ka vu bite vetë në altarin e vlojt tënë, të këstonë i liro shqiptare. Shqipnia për të huaj ka qenë gjithmonë si ajo vajza e bukur, për të cilën beqat hiqen se cili me e morë më parë. Prandaj nuk është e çuditshme se shqiptarët gjatë shekujve kanë luftuar me një tërbim të pashoq për të ruajt merin dhe moralin e asaj vajzë të bukur dhe hyjnore që është identifikua me emrin Shqipni. Me përfaqet e lavdishme të historisë shqiptare, papat e Romë si kanë quaj shqiptarët mbrojtës kristianizmit evropian, kurse Napoleon Bonaparte i Francës e ka quaj tani pashte pelenën me shqiptarë, trimat e Balkanit. Këta cilësi në luës e ka pas, pa këtë një kom tjetër në botë, randaj shqiptarët me synin pish, dhe zemrën duhi, të pa tremun në sunme, betejat i kanë fitue, për luftat i kanë humbun, kurse shumë kome tjera, edhe pse qyqe e frika cak, kanë ti me ruajt komin e vetë, dhe qeverin e vetë. Por në bas të gjitha problemeve që e kanë përshin komin shqiptar, plaga ma e ronë shekullore, ashtu si qka thonë një historian shqiptar, ka qenë mungesa e kulturës shkruame, mungesa e alfabetit shqip, si qëtë ku historian, me fame evropiane, mungesa e kulturës e shkruame dhe alfabetit shqip e ka pengu e komin tënë të formuloj bashkimin unik, kulturor dhe politik. Turqit, kur dëshin me utalë me shqiptarë, u thoshin, ju i një popull tashkrim, a becetën tuaj e ka hongër kaullë. Unë kom mundësit ju flasë gjërësisht për historië,
shqiptarin shqiptare. Por nuk duhet të nënden me t'ju bezdisi me etapat ndryshme të periullave historike, por, mbas të gjitha erdhave dhe stuhive që e kanë përfshin komin shqiptar, dielli dhe kvelpsia i 28 mendorit i pati pru popullit shqiptar besën dhe sigurin për një arshmenimi ma të gëzueshme. Pra momenti ma i shtreti komik shqiptar është dhe mos dita e flamurit, dita realizimit ondrave shekullore, dita rinxalljes dhe përtrimjes së shtetit shqiptar. Të gjithë syte shqiptarve të sobotet ishin drejtuar në Vlon, ku diplomati dhe demokrati shqiptar i Svend Qemali i shoqënuam dhe i mbrojtun nga nacionalistat shqiptar, proklamoi ditën e pavarësisë e të lirisë me 28 mendor vitit 1918. Të gjitha lutjet e shqiptarëve ishin drejtuar me të imani Zot që hakën qiell për të ruajt kryetarin e ri Ismail Qemalin dhe qeverinë e tij të posadit. Çdo shqiptar me mene me zemër, kur e shikon atë flamur, në qofë se shenë në një fytyrë në te, dhe shikon atë flamur, shë fytyrën e burrit dhe strategut, në qofë se ju, me pyetni për kuptimin e këtij flamurit, unë u them, ky flamur ka kuptim më të gjonë se një shoqat, apo një shpërblim, është simboli i bashkimit tonë kombëtar, është simboli i orvatjeve dhe aspiratave tonë kombëtare. Ky flamur ka kuptimin e burrave dhe të grave shqiptarë, për të cilë ideja dhe nera kanë qenë më shtrejta se jeta. Ky flamur ka të njajtin kuptim, si kur se lezet e pes lufta Skënderbeu, lufta e Kaçanipët, lufta e Deçiqit, lufta e Vlënës, e qina lufta të tjera, të cilat kanë qenë kryen gritjet popullit trim shqiptar kundra invazioneve dhe tiranive të huaja. Për para këti flamurit që ju ka pri këllësave shqiptar, kanë dërzuar të hërdhitë të mone, ato venetikase, slavo barbare e ato trahtare. O, sa i lavdishëm është originaliteti ati flamurit, o, sa monster është historia dhe kuptimi i ti. A thani ju se ka në një flamur tjetër në botë që më bënë shpres atë spirit grandios, atë frëmzim të vërtetës shpirtnore, si kur flamuri ymë në kontar i Skënderbeu. Kom pa lafti arti dhe arkitekture, kom pa bjeshke lumej, kom pa perëndimin e diellit nga brigjet e detit shqiptar, dhe bukurinë e hënës të ngritun mbi bjeshkin e Veleçikut, por shikimi më i mahnitshëm dhe më impozant, më i nervshëm dhe më vështirë që kanë pasur syte e mi, është flamuri i kamit tim në tokë të huaj. I bukur si lule pra ta që e duen, e i të merë shumë si meteori pra ta që e urejnë. Është pra simboli fuqisë e lavdatës i të qitë,
me kanë botës. Pranënja të flamurë, sepse me kuptim të gjatë, nuk është vetëm një caprume bëjuame, ashtu si që thënë ata që nuk dinë. Por ajo është historia e tërë shqiptare, ajo është kanuni shqiptar, ajo është puroni shqiptar, ajo është unili shqiptar, ajo është tradita ajo të prime e fisike. E për hirtë gjatë të tënë mos të hamojmë, qka do me thonë këj flamur, po t'i qëndrojmë besnik flamurit tënë komtar. Vlasnani me këtë flamur, vë le të shpresojmë se këj flamur krenor do të në pajis me një ideal të latë komtar. Me një ideal që edhe t'i këndrizjeqen dashnime e thellë, shqipnisht, Kosovës e Malësisë, një ideal e një shqipim të përhershëm të institucioneve tona. Për një civilizim më të lartë, për paqë, për paqë eternale mes popujve dhe kombeve të botës. Ti ka mbulua kjo flamur në vdekjen e tyne, sa kanë jetue për te, sa kanë vdek për te, edhe ka do është erit kjo flamur, ka qenë lajmëtari ditëve më të mira, ka qenë premtua si lirisa i drejtësis, ka qenë simbol i civilizimit të fesë kristjone, masaj muhamedone shqiptare. Shikoni atë flamur, ndigjani atë flamur, ajë flamur ju flet, ajë flamur ju flet për mundimet dhe për pjekjet e hershme dhe këta të tanishme, ajë flamur ju flet për fitaret dhe nga njëherë për disfatat në tokë dhe në dete, ajë flamur ju flet për herojt, për patriot, për të gjallë, për të vdekun. Baba i një familje shqiptare në praktë të ngryen gritjes e ka ndje vehten së smuj me nejtë e shpia dhe risa shqiptarë të luftojnë për flamur. Kurse pite e ti dvegjen ka nejtë e shpia me pas kujtes vënakun me ndihmua nënën dhe risa baba luftojnë të. Zdo antari familjes pra, bon të punën dhe të tyrën e vetë, dhe djemët me krenari u tregoshin kalimtarve, ultarve, se baba luftën, kurse na pite e ti kemë kujdes konakun, e bojmë shpin kala, e nona jënë lutet. Luft, kujdes, lutje zotit të më fa kalimtari, që këta pra unë patriotizmi, që që të dhleun nga prënda të Europinis me faqe të barë. Kure shikon këtë flamur, në gjohë se shendo një ftyrën e te, shë ftyrën e burit dhe të strategut, komandantit dhe të ushtarit shqiptarë, shë praftyrën dhe figurën e gjithë ka striatit Skenderbeu, luftarit më të të mevshëm që ka kryua përleshja ndërmjet Evropës dhe Turqve. Si thot Barleti, Skenderbeu ishte i put, i dashtun, zemërgjan, luftar me moral të lartë, ishte gjeni, priz, diplomat i rallës e parë. E dhe sot, në mollet dhe rakshnallët atë ku jetojnë shqyptarë, qysh nga djepi, në nëtë shprehin dëshirën që fëmija i ty në t'in gjajtë këndërbeu. Ty o
fjall të ka falsoti, mu bashtrim si kastrioti, ti mu rrish e mu bashmret, e mu bash I dyrti Skënderbeg. Andaj, qdo malsuar dhe qdo shqiptar, kuta që të jetë, në një mënyrë apo një tjetër, është I vendishëm dhe duhet të jetë krenar, se pasardhësi I figurës më të shquëm dhe më të fortë historike evropiane, pasardhësi I heroit tonë kombëtar, Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Kanë kaluar pra 500 vjet prej kohet kur ka vdek heroi ynë I dashur Skënderbeu. Mirë po, vitet më shekuj nuk mund të qesit në harres vepën e këti fatosit të matë legendar. Për ndryshe, vepra e ti vjen gjithë një tua me ndryqua, la e sot shpilzen si rrezet e djelit dhe kumbën në mbarë botën, ashtu si ka kumbua në mbarë Evropën, të cilën e mbrojti me tehen shpatës, ky vitori pa shocë në luft të përgjakshme e pa barabarë. Qëtu pra, kanë luftua pite e shqipes, shpetimtarte e kovit pra dhe, për flamurë, Best le pe, e jo si disa që kanë luftua për turke për shkja, e prej koket e kanë hjek kësunën e barë të shqiptarit, e janë shqip për I grusht për pera kralit. E në vendësaj kanë mund krye kapicën e zezë policë, e në krahnuar, Kanë moj gradat kdozit të rejshim e prej lamarinet, e tuaj vrash që tartë ma shpinet, kanë mojë kështu të punën e shëntuame të shovenit knjaz Nikonës Pjetrovic, e qko mo zi, këta me rushat e me trafti, kanë shit kom e shty kufin. Vlazën dhe motra shqiptarë. Një vjetë mbas proklamimit independencës kombëtare, fuqitë e mla me 1913, e caktuan Shqipnin tërë në për tavolinat e Evropës, sikur bishat e egra, viktimën e vetë. Ishte pra I viti 1913-ës, Vit I murgët e vit I zi për Shqiptarët dhe në barë Shqipnin. Ishte pikërisht ai viti 1913-ës, kur poeti ynë kombëtar Gjergj Pishta, me zemër të pasun e të despruame, për Shqipnin e ti të caktuame, e mallkon Evropën me are, me farë, e thotë. Më më thua kjo të herën cilën shkjau të iksparit, vun I komën në mua se në tokë shqiptarit, e më më thua kjo të Evropa, ato e vrojnë vrafë zëti, e shëftë me pise, popuj dhe qytete, e le prëndëftë që të risat endet moti, kur lufta me shundoftë për tokas për dete. Se lidhe sa janë grim me grim ju theshin, e me qaktë popuj vetë vetë, së ndua si ti u shqeshin. Atëhera qëtë shpishta qëtë pushtrim për shpetim, dhe I thretë shqiptartë në bashkim duhe me thonë. Këtu, Ku jini, ku kongë, më sleni burra, më armë, më bërëj Kosova, janina humi, ndoshta dhe te pedeni, shkoj monostiri, Tibra dhe Gjakova, vendet më të mira njene një.
skrajnim brzegun, ndër furkat grave ju si do rrollet kësia. Sot anë duhen rokë, tagonët sot duhen plehun, a tërk pasha zotin, shurët në shkosh qëmija. Qysh pre asaj kohë e prav në gjys me kombit tonë në fundëm dhe shkjallë të zi, dhe tash preksojnë me tjeme me vajsa burgjeve, me të tretun që nuk u dihet vëri, me njerë motë refuqat është halakatun rrugave të botës, me kulturën, me historinë, me nerin shqiptar të morën në përgomë. Duhet qenë se shqiptarët sot nuk e kanë Kosovën Republikë, apo Shqipninë e bashkuame, atëherë duhet të mendojnë, ku është problemi, shka në pendon? Sot në shekullin e 20, është shekulli teknikës moderne, shekulli kompjuterave, andaj nuk duhet të shqehemi me iluzione, sepse luftat nuk bëhen mo me shpata e me tagona, e aqë me pa mundshme është nërzuaj qëri. Andaj pëngese në rrungën tërën të liris, nuk është kur kush tjetër, veç ajo kasapnice e shqiptarëve që i thonë Jugodërzhava. Shteti ynë i lirë shqiptar ka ekzistua atëherë kur ende nuk ka dhënë Amerikën. Kurse e kemi humbë lirinë, ende pa u zgullu Amerika. Edhe Amerikanët kanë qenë të caktuar me të kolonizuar, kur e kanë shlirua vetin vetë. Kolonizatorët anglesë nuk e kanë shlirua Amerikën me vullnet, por Amerikanë të luftua për liri, i kanë dëbu anglesë jashtë në lunë. Pra me qiste, ajo fjale e urt populore, miku i mi, adere e gjenetit, dhe qitë vojnë Amerikën e pacin mi. Prapse, prapse, unë mi e kuptua, se me qfar regulore të në duhet të presim, që Amerikat në i kryej punë, në zgjedhë problemin e Kosovës, duhet qenë se vetë Amerikanët lirinë e vetë e kanë fituar panin të kujë. Pra fati shqiptarëve duhet të mbesë në duhet tona, në duhet shqiptarëve të jonë duhet Amerikës, në duhet njënit asë në duhet tjetërit. Unë mendoj se shqiptarët kanë të drejtë për liri, qëtësi, gëzim e dashni, vetëm në orëqia dhe në shqiptarë, në të ka shqiptare, kurse qita liri tjera jënë kufizuashme, trajshime, sepse jashtë trojeve tona, kemi liri atë sa në lejojnë shkrigjet e shteteve për jetojnë, sepse ju e dini mirë, se në shpi të huaj, në shtetë të huaj, duhet me usilën ashtu si thotë sotin në shpiz, e ja si duhet na. Ju për e shifti, shka në pasilën demokracia e parajsës Jugoslavijës, me morë rrungat e përcë, për me fitua bukën e gojës, kurse shqiptarë që i kemi dan mrapa, po kalojnë ditë të vështira, plëtë frimë, pa siguri, mbi korrizin e tyne pohen pa drejtësi në të mlau. Demokracis të tiste i ka dalë boja në Kosovë, sepse demokracia e ka si ajë thesi, i mbushur me ronë, po që po thesi, rona dervet. Kosovarë primet pa thueshëm me shpirtin e tyne kombëtar, me kundërshtimet e tyne të forta e masovike, e kanë pru Beogradin në çmendje,
që i lojnë atë së përshion. Ka thonë qërë shpishta.
shpirtin, rytmës. Me ata servinat degeneruam, që janë kundra Allahut, kundra Kosovës e kundra flamurit. O, sa funike që pret madrapazat shqipëvojnësa. O, sa funike që pret ata që ka mu pëdohen për të sabotua vullnetin e popullit shqiptar. O, sa funele manke që pret ata që janë shqip, që i gëzohen gjakut të devur shqiptar. Si qënë ata? Se prenojnë shkelin qakun e trambe për trejta për liri. E dim se janë paka si fiqë firiqash, rëndaj nuk kemi pëse të prendosemi, dhe të provojnë të bindi me të sqerojnë, e nëse janë venosën në të rrugë tyrti të traftis, atëherë ti mankojnë, e popullë i vetë ti nevojnë. Po të kanë pa të keqë, por me zemër të mirë për të gjithë. Duhë me u pasua gjithë mërë në të drejtën. Dhe të pojnë punën tëmë si shqiptarë. Dhe t'ja nehtëtojnë plagën Kosovës. Në këto momente dramatike, në mërgjimtarë shqiptarë, për të delë përë që të aty në mija, mija vlasmëve e mokrave tëna, që tërgjën në përpurgje qëtnike sërbe, aty në qina, qina që tërgjën qakun e tyne për trejta e për liri, duhet të qojnë në vendë monetin e tyne, t'i qpeshtojnë për pjekjet, të bojnë në të ndikë, të digjemi me popullin, të qenikasin bashkimin, të qëtojnë vizitencën dhe të inkurajojnë një një tjetrin, për të gjithë pranë popullit Kosovar, sepse taj popull gjenë forë të traktuashme, që nesër para gjyqit të ti dhe para historisë kontare, dalim me facet e barë. Në një qytet Kosovar, ku në shqiptuan venimet e erona të burgut, një loke shqiptare që kishte për para saj fëmijët, duar lilur, që për shumë vjetë mot nuk do t'i shoh mot e lirë në kohë e buzë votret, duar me mblil përcën dhe urejtjen e gjitha nonave shqiptare. Ta gjyë që të pizuar. Ju për ne të nëmi fëmijit, ju për ne të aptoni zemrat, ju për ne shkret nëmi vëtrat, për mos harani, se zë nuk mbetet pra tjetë, që të qilëve të të vrasë mankimi yn, e ju o bit e nanës, që për rriti e për nohi burqeve, mos u mërzitni, mos u plendosni, se populli dhe nënat tuaja i kemi syrë të ju. Nuk do t'ju harroj kur për jetë. Do t'jemi një mjahës për linin tuaj që po e disni për të në lanë dritë, për t'i ndryque praqet tona e për t'i gëzue votrat tona. Po viderit e përfundimi vlazën dhe motra shqiptar, duhe me shpresua që menem dhe zemën di kemi gjithë morën të Atleu, të Flamuri dhe të Skenderbeu, dhe amonet fjallët e arta të Atle Dashunis, nga Homeri yni Shqipnis, atë gjithë shkishta, që si pirpit i knoj e dhe malësijës. Dhe në mes të tjereve, a
ai ka thon, edhe këtë fjalë, se ne i ka lon, në ty me ndoj, kur agon drita, kur bin bili malë shumë këton, në ty me ndoj, kur soset dita, te vri botën, kur e mdon, pa ty lulles, mi vjen era, pa ty pema, flyt nuk mbjen, mua pa ty nuk më qitë për në vera, pa ty djeli nuk më shkëllqen. Deri sa të munde me ligjrua, e sa gjallë me frymë vetë jam, kur Shqipnijë s'kom me të harrua, edhe në vërë me përmenka. Përndere shumë klerik, dhe shumë zëtëni kryetar, motra e vlazën të dashmën shqiptar, mirë mrama, e mirë se e bashkue, prej këtë që jemi bashkue, po gjithë se motra e vlazën shqiptar, për me festue 28 nëndorit, ditën e pambarësisë kombëtare. Ditën e cilë edhe për ne shqiptar, ashtu si për gjithë popit e botës, pashtë dita ma e shej nacionale, temi etnie, temi gjakut, temi gjinie nacionale. Nuk të besoj të vetëm në emën tëmë, duhet të përshëndet gjithë vepër zemërësisht, edhe në emër të gjithë bashkat letarve, motra e vlazën dhe shqiptarë që kanë ardhë, që kanë pasë prej New Yorkut më rrethe, të cilët, si që po e shofë, po janë në numër të konsideruashë, që vinë nga kolonia me madhe shqiptare, në botën e jashme, e cilët kanë ardhë me uksuhe, me celebruhe me ju, si motra e vlazën, të i gjakur e të një gjumë. Mirë për ju thëmë që të fillim se nuk kemi ardhë prej New Yorkut për me u folë në të me mësua të shka, por kemi ardhë ma dhe për me mësua prej jush. Për arsye se vërdet prej kësaj natë e madhështore që keni organizua ju në këtë lokant e në këtë kishtë mrekullume, kemi me marrë me vetin përshtymjet, kujtimet, vresat, dhe mësimet matë mira me auquë bashkatetarëve tonë në New York me rrethe, të cilët edhe pse janë kolonia me madhe e shqiptarëve në botë, ende nuk kanë mësue ka që sa keni mësue ju, që së bashkut të gjithë padaline, trajnore, petare, besimeve apo të pikpamje dhe politike, të cilën në gjithë së bashkut në këtë natë të lumnuash me komptare. Nuk dëshojme u zjallë shumë, pra shumë se pak në ndje vetin edhe në këtë moment edhe sentimental, për arsye se një klasisht edhe krena, për arsye se 8 vjetë ma parë, ka të pëmbushet, kur ka mardë në mështetet bashkumet Amerikës, si refugjat, për herë të parë, më është në rasti, me folë fjallët e mija publike, pikrisht këtu, në këtë kishë, në këtë lokat. Me rastin e një vjetorit të themelimit të këti institucionit, të mandoshën petar edhe komtar, me cilin mund të kredohen ju, e me cilin kredohen cilë shqiptar, dasha mirë të pasis, pliris e demokracis, të fejs e të humanizmit, ku të që janë mëllë. Atëherë kujtojnë se në marveshje me Komisionin Prekadic, edhe si filestar, nuk dëshrova ati isha te prizashën, edhe prafërsisht të qëndroj sa ma lërgë atyre tikave tipike politike, për arsye se dhe nuk niteshim mirë, tash nitemi i grimë ma mirë me njënë kjetëri, nuk dëshoj asonte me shkodjat, vetëm i gja, po të atëmë, se jam shumë i knaqin, ashtu si edhe qështë shqiptarët, ku të që janë e marit vesh për shkëllimet tuje, dhe shumë i lutur që ju shofë në një numër kashtëma, të organizuar në njërë kashtëma në shkodjë, për shqyma vërtet, alenderimet, përgësimet e urimet, matë për zemërta, tonat, si me safir për New Yorkut, e sigurisht edhe qështë shqiptarëve të këtë që janë në botë, kur të amarin vesh për një celebrim, ka që malështorë, ka që natyrshëm, ka që bukur, ka që modest, e një kosisht, ka që pompos. E majtë gjallim, mas gjallimit që majtë i zotë një unqaj, edhe mas
që lje shumë bukur e modeste, bashkëtarët tonë këtë vendet, besoj se këtët me kene tepër. Për arsye se është bo ataman, dhe vetëm ashtu, që luhet, ose si shtonë ka herë më këllohë që vetëm kjo se ka zja ose ashtë tepër mirë. Për ndryshet, nuk ka asë brejtjen më advokët, e jo të andrejten si sigurisht ndaj mendimin dhe përshtypjet e qëtë juve, edhe shumë tjerëve që kanë me pas rastit në përmjet të valmi me në gjuhë pjatimin e Zotin Jumqaj, se sonte me atë tjelim, i cili nuk është një pari, por e mos qofë nasi fundit, por e shala vetë fillimi një serie, tjelimeve dhe të përpjekjeve ti, kombëtare e patriotike, e kom një vetën sa të emocionuar, aqë edhe shumë trenuar. Dhe si mos trenuar, jo si kur vetëm pse vjen nga i njajti pisa po krahin nga hoti, ose si trieshan që mund krenohen që e kanë një, ose si malësor që e kanë bashkëpendas, por vetëm si shqiptar, prej cilës do krahin, i cilës do pikpamje politika më besim fetar, kur në gjëtë një shqiptar që fletë me zëtësi, fletë me kapacitet, që i rendit fjallë ashtu si që janë rendit urat, kodër fetare, atër vërdet vetëm me qenë krenar, edhe vetëm me qenë një kosisht të mu shumë menjet, se ka shqiptar, ashtu si ka pasit pun, e do të ketë shqiptar mrena dhe jashtë atë dhev, dhe se Shqipni, se popullë shqiptar, me të drejt mund t'i presin ditë më të barda e ditë më të ljumë. Me këtë rast, edhe njëherë, dëshëroj të uroj këtë bashkim vërtet grandios, vërtet madhështor. Të uroj edhe një gjatë jetë, se gjatë të njëtë të tapo në vjetë dhe shprej e inaugurimit së lem të kësaj qendret madhështore, fetare, kombëtare, që kini mëri me zotësi, me sakrifica, por edhe me dashti të malet pak ofishme, për fejën e për atëlejnë, të ambani këtë qendrë, të bëzinemi së bashku, këtë mërini me kënë, ka së pasë vike të kishtën të. A tem kujtove, për 7-8 vjetëve, vetëmja, porosi që ishte ma tepër, shoshnore, ishte që ta mbajtë këtë qendër, këtë kishtë, sepse është qendra juaj, është kisha juaj, i lypet feson, i lypet atëleut tonë, i lypet aspiratave tonë në kontare. Dhe vërdet u ljumë dhe vazhdo një kështu, e tash, që qërë Zotit, kam rastin dhe me uvulluve edhe ardjen e reshtarit, të ri, e ju, si besimtar, si antar të saj familie, vërdet, keni plëtsisht të rejnë. Jo vetëm keni të knaqën, por dhe krenar me duratën e bukur që ju ka qurë popullin i Kosovës në këto ditë të vështira që ajë përjeton në ardhejë. Me meshtarin, Don Antonin, të cilin e njofim për aktivitetet e ti, vetare, shpirtnore, humanitare, e komtare, qysh në Kosovë, e ju them me kompetencë mjaftueshme se është ndërmeshtar më të mirë që i ka Kosova e që i ka populli shqiptar. Tonje, grimonje, vendisje në përpjekjet e ti, së të ndahet i menerë ju, e me sikuri të ndahet edhe Zotëmi Don Antoni. Për atë kam vetëm një porosit vogël, sepse kam po një farë këtu me vetë vetën, një farë krahasimit, një farë analogjikët historike. Të më ndonë, njërë se u ka vru Zoti ndër shqiptarë të ujë, kryesisht ndër malësorë e maljeve tonë. Po njëfë bulletin e traditat e malësorëve, e shqiptarë në përgjësi, po njëfë përgjaditjet dhe zelim tuaj petarë dhe komtarë, jam i sigurë. Jo me predikue, profetizue, por jam i sigurt me parashikue se këti medalë me faqet banë e se kanë më ukrienua këta me meshtarin e vetë e meshtarin me popullin dhe me simtarët e vetë. Me malësorë, vigajt më të mdhejt literaturës, të vezet, atë dhe dashni shqiptare, kanë ba emnat e vetë në famshën. Atë që të fishta, gjatë shërbimit të ti, mëgë, rapshtotit, Patratën Harabi, gjatë shërbimit të ti të meshtaris, në shalë Dukazinit, edhe në grunë, ku ka kriju dhe famshme në vepre në nëmën e vetashit, aty janë inspiru e ata me veprat
dhe mrekullin, patriotike, humanitare, njerëzore, fetare, të malësorë me trima, të cilë shekë i meral nuk janë për unë, as sunduesve 500 vjeçarë otomak, e as përpjekjeve grafitëçare, asimiluese, denigruese, shkoptarizuese, të fësirin dhe sërbomenazet. Përndaj edhe ju, në misitur, të me të malësorë, kini mundësi, e kini aftësi, e vëti që kini edhe mundet, krijoni një vepër monumentale e të për cilën do të madhi komi, do të madhi Adleu, e do të madhi edhe feja të cilës njëri dhe të dedikua. Edhe njëherë, gjithë dhe vlasët e motra, zuar për shumë mëtë, njëzre vjetë në ndori, dita e lavdishme e parëmarsisë kombëtare, e urime dhe me shpresa, të rëndë të artë me sa marë shpejtë, të gjithë sa jemi, jemi në gjenje, me festuar këtë njërë, me këtë njëri, me këtë dashni, me këtë entuziasm, edhe në Shqiptin ton të lirë demokratike të bashkuar. Që të punë, buke së pambuk, e nërës nërë, ujë, ujë, e pushke së pushke, se duke të cëlaj edhe duke. Sumare për shumët, falemderës, ullhesve, ozot një gëtëm.